Përpiquni jo që t'jeni një sukses, por që t'jeni një vlerë. Ka mësuar se njerëzit do t'harojnë atë që u thoni. Njerëzit do t'harojnë atë që u keni bërë, por njerëzit nuk do t'harojnë kur se si i keni bërë të ndjehen. Nëse e keni mendjen tek ato që keni në jetë, do të keni gjithmonë më shumë. Nëse e keni mendjen tek ato që nuk keni në jetë, do të keni gjithmonë më pak. 80% e suksesit, thot, është të dukesh. Ose ti e komandon ditën tënde, ose dita jote të komandon ty. Besoj se mundesh dhe do të kesh bërë gjysmën e rrugës. Njerëz, mënyra më e zakonshme që njerëzit heqin dorë nga fuqia e tyre është duke menduar që nuk e kanë atë. Se mos arritja asaj që dëshironi, ndonjëherë është një goditje e mrekullueshme e fatit. Personi i vetëm që jeni të destinuar të bëheni është personi që ju vetë vendosni të bëheni. E vetëmja mënyrë për të bërë punë të mëdha është ta doni atë që bëni. Shumë prej nesh nuk jemi duke jetuar ëndrrat tona, sepse jemi duke jetuar frikërat tona. Hakmarrja më e mirë është suksesi i madh. Mënyra se si të fillosh është t'i lësh llafet dhe t'ja nisësh punës. Grazie.